Gotat! Mi mbrëma për shëndetit për se vini sot në qatë këtu në Agon Channel. Mi mbrëma. Që ke po, mirë. Si e ka luk të disë, s'kom pyte. Ore ti janë dhe shisa duash, po, qisi janë dhe i zbraztir. Qisi janë unë ke. Dhe plot. Jam si blok. Bache me lule. Tufa i ke lule. Be me dorë. Tuma në kuqe, moj belë, ma bënë me si. Përshëndetje të dashur miq. Bënë me. Brëma shëllim. Ama që ke po? Nuk u lodhe, ha? Si s'kompound që më romë dark, nga ke gjemë bërë dhe të më ke po merak. Po në Paragon. Po nga që është televizioni madhe dhe humbetë, Robi. Se ma la porosie e kom shiuim. Se s'mi thërë që këto gota, sa mi thërë që këto... Ore ti thrasu, i për komshiun tata po për ty? Për komshiun. I falë, edhe pak për mua. Ky komshiu qa paraqitje ka? I ka dhëmbët apo një po, një jo, një ndoshta? Se mos ka përthy arra imi non. A man më bërë se s'ka përthy arra. Më mirë pa dhënë fare, se sa këshu një po, një jo, një ndoshta. Së të shpia ka dhonarësh. Triti! Flonza! Bravo, shpetë më rojnë duha, ju lumë. Komplimente për kërcimin. Sigur e kërceni herën e parë, sigur e kërceni herën e fundit, është njësoj si herën e parë. Se më kujtove këte me dhomë, Timo. Ti e djede, që Gjajan semafor vajza, me një vajzë, më thëmë, me një kraror shumë të bukur. Në anë tona i themi me balkon. Tomë sa kraror një sa Gjaja. Që me Gjaja, tha, jo t'je s'ke as dhomë goj. Se mos kom përthuj arra, tha Gjaja. Shpunka... Ka di Gjaja me qa po imbushin sot? Gjaje, kujdese do t'plasim goj, bukur. Janë saj që po imbushin sot me materialet çuditshme. Lere ta që se kemi arru. E di që njërës nga përplasja me makinë, ato i shpëtun jetën. E di që Mercedesi... Sa e kishe mush? 12? Jo më është kualiteti më marrë. E di që Mercedesi po i studion që ti vendosin airbag makinë. Qy, qanone. Hajde i silikonin mas aksidentit nga vetlat. Atere kalem ke një problem shumë interesant. Jo më lakë se sa sot. Ministri Drejtësisë zotin Asipnaço dhe 14 këshilltarë juristë të shquar u mblodhën kokë më kokë duke diskutuar një projektik interesant që thotë Kodi i procedurave administrative i Republikës së Shqipërisë. Edhe e gjitha kjo u bë, që t'jemi shumë të qartë dhe jo të njanshëm për informacion më saktë, u bë për të ndryshimet e kodit të procedurës administrative me qëllim që ky kod që do të ndryshohet të përshtatet në ligjet e miratuara dhe ndërtohet veçohet statusi i nëmpunësit civil. Por ndëgjeni pak shu për cipta si capami vetëm, ja pra tek janë juristë shquar, kompetentë që nuk do të asnjë presje për ta, të deleguar, Ministri i Drejtësisë zoti Asipnaço e plot juristë edhe Komiteti Europiane, Avokati i Popullit, shoqata, organizata, më thashë, kaq. Jam bërë një pyetje kam. Kto që bëjnë këto konferenca, këtë ujin që kanë përpara, e kanë falas apo e blejnë kur? Po ç'ke merr me atë? Po se shoh gjithmonë një shishe ujë aty. Po unë të tregoj hënën, ti më shikon gishti, po shikon hënën që them unë. Po jemi me këtë pyetje kam. Kishte koktejl pas takimit? Po kishte. U hëngër drek? U hëngër me pëshk apo me mish? Me pëshk. Kaq mbaroi higo bukur. Jo, dua të them këtë. Duke lexuar brenda atë çka u shpërndas sot në këta njerëz, më thënë elita themi e drejtësisë së Shqipërisë ose atyre që duan të bëjnë reforma në drejtësi, ishte Kodi i procedurave administrative e Republikës së Shqipërisë, hyrje, falënderimet e tjerë, qëllimi kryesor i projektit thotë ti siguroj administratës publike kapacitetin e gjor për të zbatuar, për të zgjidhur, paqartësitë dhe konfliktet lidhur me situatat faktuale dhe ligjore në mënyrë sa më eficiente dhe efektive duke respektuar sundimin e së drejtës. Ç'e ke? Jo vetëm unë, por edhe ata që po na ndjekin nëpërmjet ekranit, ano capito un tubo. Atëre, si i thua ti, në këtë moment ose aktualisht? Aktualisht. Unë them në këtë moment ose faktualisht? Faktualisht. Ja ku e ke të shkruar? E pare punës mos ta përdor këto terma, faktualisht ju një herë. Mos ta përdor këto terma. Po ja për ku e ka të shkruar? Ore na sqaro thjesht, buk, djath, ujë, çka ka? Ja, atje të shikoj. Edhe thot ti siguroje qytetarët mirë të duhet të tërvoshë për të mbrojtur dhe kërkuar të drejtat e tij. Pra përveç se qytetarët janë dhe nëmpunësit e administratës. Dhe thotë statusi nëmpunësit civil është pjesë përbërëse këtij ndryshimi, për organizimin dhe funksionimin e gjykatave të tjerë, për organizimin dhe funksionimin e administratës shtetërore. Ndalemi pak tek pika e parë, se tek ligji i parë, statusi i nëmpunësit civil.
të cilin këta zotërin këtu, me keqare të madhe, kokat e drejtësisë, ju kujtoj që nuk i kini akoma statusin në punë civil, sepse ka 16 amendamente dhe ky është konflikti kryesor. PS, PD, ose opozit. Ndërsa këta e morën të mirë qenë, ja e kemi dhe si ta ndryshojnë. Ndërkohë, ai nuk është miratu akoma, më ridashur. Është njësoj si të luash me aspi. Bëjmë gjasë me sigur e kemi. Gjasë me sigur e kemi Paris. Ministri drejtësisë sot, me 14 juristë shquar, avokati, popullit e plot të tjerë, bon sikur ta ke, ma dhënë, e zepshe ky status është i nëmpunësit. Ore, ne katin e dytë e nisëm, se kur do ta bën ju të parin, kjo është puna juaj. Po ne e nisëm katin e dytë. Jo, sot nisët katin e dytë. Ne i vum kolonat edhe hekrat e dytë. Si bot katin e dytë sot. Qa shina hekrit mëdoja, qipër katit parë, edhe lëmë një katë. Edhe njeri që ka majdorë. Edhe apnasin që është kështu. Pra, u mblodhën sot, që kishim të bënim, e bëm. Ne pomë zikur u mblodhëm, ju po zikur morët vesh, dhe ka në një punë. E ke dëgjua shprehjen një vërë në ujë? Ti nis ta bësh vërën. Po. Tash se është në ujë, se është në grop të ra në ujë kësaj radhe. Ja, normal. Mbaj pak syrin, një vërë në sy. Mi nderua, jo më larg se mbrëm transmetuam intervistat e 2 mjekëve të cilët e kanë shtyrë moshën e pensionit, kuptohet, nga një firmë e ministrit. Jo më larg se sot përsëri, vajtëm tek ministri dhe i drejtuam një pyetje. Pse ministro ke firmosur për shtyrën e pensionit të këtyre 2 mjekëve dhe jo vetëm? Dëgjoni se çfarë zoti ministro? A keni plotësuar 20 janar moshën 60 vjeç? Nuk prononcohem thash. Po, a keni plotësuar moshën e pensionit? Jo, jam e vogël. Doktor, kemi një pyetje. Ju e keni dalë në pension? Unë? Moshën e kam mbushur. Po. Pse vazhdoni të ushtoni akoma detyrën? Kam një urdhër kam për kërkesë ministrit të më ka shtyrë ministri. Me që jemi tek mjekët, si justifikoni vazhdimin në punë të Angelina Shtino dhe Bashkimi Hysit, pse kanë mbushur moshën e pensionit? Kush janë këta? Janë 2 mjek, Angelina Shtino dhe Bashkimi Hysit, të cilët vazhdojnë të punojnë edhe pse kanë mbushur moshën e pensionit. Pretendojnë se me miratimin tuaj vazhdojnë të punojnë. Sigurisht që të vazhdosh punosh mbas moshës pensionit, punon me miratimin e ministrit, jo vetëm këta 2 që thoni se si kam parasysh tash i përmendur emra, po edhe të tjerë. Ne vazhdojmë të kemi mungesa të ndjeshme për mjek dhe personel mjekësor. Prej vitesh nuk janë hapur specializimet, besoj të rihapim shtator, kemi boshllëqe në gjithë Shqipërinë, në shumë specialitete dhe për fat kemi akoma mjek që janë edhe në gjendje për të punuar. Ta mjekët të rinj që mbarojnë ku do të punojnë sipas jush? Ku do të punojnë mjekët e rinj, ministër? Do ta zgjidhim, mjekët e rinj do të punojnë aty ku ka konkurse që hapen për këto vende pune. Asnjë mjek i lirë, mjek i ri, nuk është penguar sepse vazhdojnë të punojnë mjek që nuk kanë mbushur moshën. Po e përsëris, kemi mungesa të theksuara specialistësh në Tiranë dhe në të gjithë Shqipërinë. Pra, u shoqërua me verë të bardhë pamja, duke kujtuar zotit ministër, zotit Beqja dhe ata që kanë transmetuar ndjesë, ndoshta nuk e ka parë dhe nuk e mbante mend zotit ministër. Tash i besoj se të shfreskuar memoria. Pa, tash përderisa ke firmosur, besoj se të ka ardhur në mend. Por zoti ministër, për të haruar njerëzit që po na ndjekin dhe juve ndoshta një kursi sepse këshilltarët që ke pranë akoma nuk ta kanë thënë, ka një vendim të ish kryeministit Sali Berisha, që thot në mënyrë taksative, i cili është në fuqi akoma, nuk mundet kërkush të firmos dhe për të shtyrë moshën e pensionit. Do të bëjnë një shtet ligjor apo do të ashtu bravo. Derisa të kesh një gosht poshtë Papanicës, dëgjoj. Se je kaq naiv. Çe më çake? Se je kaq naiv. Jo, ka një VKM dhe ndihmi Këshillit Ministrave. Çake? Jeni më këto VKM se ne i bëre VKM si kollona tash. Ama çake tash po fal. A thuash më ka firmosur për ju? Shkojmë problemin që në Gjenez. Këtë VKM kush e ka firmos? Sali Berisha. Do gjë, ore ne shkatruam uzinat pse kishte bërë me Hoxha. S'po prishim VKM që i ka për Sali Berisha. Atë thua, ja. Ore, mjafton ta kesh. Ja s'po kishe vajtur në mendje kjo. Jo vetëm Sali Berisha. Ore, ç'të ketë me Berisha mrapa, me rreth edhe shiko këtu. Kjo është VKM-ja? Po. Ore, mund të jetë një Ardit Berisha, një pali... Ardit... Fadil Berisha! Ore, Fadil Berisha... Ç'na duhet Po me më... vetëm Berisha? Tashi, më bore nuse, më lër mua se nuseroj. Të mërë qatë keqen. Jo, kot, me që zoti ministrë akoma nuk e kishtë të qartë. Ne do të kërkojmë një pyetje, do të bëjmë një pyetje të dytë. Ministro? Se? Duke basuar në VKM-n, na jep një përgjigje më të saktë. Bazando sulla VKM-s. Bukur. Atëherë kthehemi vetëm pas pak për folur për një tjetër fenomen këtu në Qathu. Publicitet. Një fenomen këtu në Qathu? Jo. Ka ndodhur korrupsioni në Qathu. Fenomeni që ndodh në Shqipëri, po do të diskutojmë me këtë. Kthehemi pas pak.
të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qasu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga Dytësore Tiranë Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.